Shikues të nderuar, përshëndetje. Vazhdojmë edhe me një emision të radhës Studio e Hapur dhe sonte kam nderin që të kem mysafir analistin dhe opinionistin zotërin Xhelal Neziri. Dhe Xhelal, mirëserdhe në studio. Atëherë, të hym drejt për drejt dhe të flasim për situatat aktuale, të cilat me të vërtet vlen të flitet. Vetëm brenda 24 orëve në Republikën e Maqedonisë ndodhen shumë trazira të themi, të cilat janë pritë dhe paraprakisht të ndodhi. Mbrëm, vetëm për disa orë, u organizuar një grup qytetarësh dhe dollën para qeverisë për të protestuar kundër publikimeve të cilat i shpalosi LSDM-ja për vrasjen e të riut Martin Neshkovski. Si mund të komentohet kjo? Si e komentohet? Si e vlerësonit? Unë mendoj se është një fillim i fundit të një këtë qeverisjeje nga ana e partisë kryeministit VMRO DPMNE dhe partnerëve të koalicionit duke përfshirë këtu edhe Bashkimin Demokratik për Integrim. Qytetarët janë të njoftuar me gjitha ato që vite me radhë janë fshehur nga opinioni, janë të njoftuar me aktivitetet korruptive dhe kriminale të figurave të caktuara të qeverisë, të cilat kanë dëmtuar jo vetëm imazhin e shtetit, pra imazhin e Maqedonisë, por kanë dëmtuar në radhë parë qytetarin e saj. Ka të bëjë me një shpërthim të mlefit qytetar pa marrë parasysh përkatësinë etnike, pra gjithë qytetarët e Maqedonisë, si shqiptarë, si maqedonas, apo musliman, apo krishterë, pra gjitha llojet e identiteteve këtu ngërthehen dhe janë si një janë viktimë e një keqqeverisje dhe një pushteti i cili ka keqpërdorë fuqinë dhe mjetet materialet publike, pra popullore, për interesa personale. Pra kemi të bëjmë me një fillim i cili mendoj se do të zgjasë gjatë gjithë stinës verës, pra do të kemi një verë të nxehtë. Besoj se opozita dhe protestat që janë paralajmëruar nga në opozitës do të eskalojnë edhe më shumë në rast se nuk arrihet të një marveshje cila nënkupton një qeveri ekspertësh, qeveri kredibile, cila do të jetë e aftë dhe do të ketë besueshmëri në opinion që të organizoj zgjedhjet lira dhe demokratike. Duke dashur që ta përdorim atë mënyrën e piramidës që ne përdorim në gazetari, filluam me qëllim me protestën e fundit, mirë po edhim se para protestës, ose në fakt protestës i parapriu, publikimi i dëshmive të reja të paralajmëruara nga opozita dhe lideri saj Zoran Zaev për vrasjen e të riut Martin Neshkovski. Aty u dëgjuan shumë, do të thonë, zërat e vetë ministres të brendshme Gordana Jankulovska, u dëgjuan zërat e drejtorit të drejtorisë për siguri dhe kundërzbulim Sasha Mjalkov, kryeministrit dhe bashkëpunëtorëve tjerë të qeverisë, të cilët flasin se si e fshehin vrasjen e cila ka ndodhur një ditë pas zgjedhjeve ku VMRO është shpallur si fituese. Si mund të komentohet e gjithë kjo? A është normale të veprohet në një proces të tillë, sepse në pyetjen tonë mbrëm vetë ministra Jankulovska tha se ne nuk mundet gjithë informatat kur hetojmë një rast t'i publikojmë para kohë, derisa nuk bëhet hetimi i dur. Sa është normale një gjë e tillë të ndodhe? Mendoj se gjithë qeveria, duke filluar nga kryeministri Nikola Gruevski, edhe ministra Gordana Jankulovska, u kapën në një gënjeshtër fatale. Ato gënjyen se i riu Martin Neshkovski fillimisht nuk është vrarë nga ana e rojeve të kryeministrit Gruevski, asë vrasësi nuk është pjesëtari policisë, pas taj dolen edhe me verzionet qera që nënkuptojnë degradimin e personalitetit të viktimës, duke thonë se bëhet fjalë për narkoman dhe kështu me radhë. Duke marë këtë rast tragjik dhe duke parë qasjen që pushteti ka ndë këti rasti tragjik, pra një qasje totalisht që humane, se cili prind dhe se cili qytetari Maqedonisë është vendosur në lëkurën e prindit të Martin Neshkovskit, pra në lëkurën e familjarve të Martin Neshkovskit. Pra të nesërmen, me këtë pushtet dhe me një qasje të këtilë jo humane dhe me një tendencë për ruajtje me çdo kusht të pushtetit, mund të jemi viktima edhe ne.
mund të jetë një Martin Neshkovski i cili do nga ne. Andaj, qytetarët që të cilët e kuptuan këtë mesazh, dolën para qeverisë dhe kërkuan që kjo qeveri të ikë sa më parë, dhe dorëheqet që Gruevski dhe Jankulovska që është dashur të japin para 4 viteve, së paku të kenë një lloj digniteti dhe t'i ofrojnë tani që u zbartë të gjithë situata. Pra, se cili nga ne është vënë në lëkurën e familjarëve të viktimës dhe ka parë fytyrën e vetë të një pushteti i cili nuk i intereson asgjë tjetër, përveç ruajtjes së funksioneve për persona të caktuar të cilët gjenden momentalisht në pozita që gjenden. Kur flasim këtu se të gjithë ne, secili nga ne mund të jetë një Martin Neshkovski, mund të jetë një viktimë si ky person i ri ndjer. Atëherë mbrëm kishte një fotografi mjaft interesante e cila doli nga protestuesit, besoj që edhe e keni vërejtur, por një fotografi e cila është edhe paralajmëruar vetë nga lideri i opozitës, që protestat do të jenë gjithë popullore dhe pa përfshirë aty parulla etnike, flamur e kështu me radhë. Nësa mbrëm, është po ajo fotografi ku flamur i shqiptar ishte lidhur në mest dhe i shoshuar nga flamur i serb dhe i Macedonas. A mund themi që kjo është ma vetëm hapi fillestar që dëshmon se me të vërtet kjo proces dhe të fillet të hesë në këtë rrug, ose po dhe mund tjetë në një manipulim nga vetë ato të cilët i para përgatisim të gjërë? Lëvizjet qyetara apo lëvizjet populore në Maqedoni, trazirat, demonstratat, revolucionet, kanë pasur karakter etnik. Unë mendoj se tani pjesa më e madhe problemeve që të ballafaqohen gjithë banorët e Maqedonisë, shtetasit e Maqedonisë, nuk kanë karakter etnik, pjesa më e madhe e problemeve. Nëse analizohet me çka ballafaqohen qytetarët rom, bosnjak, serb ose shqiptar, maqedonas, do të shohim se problemi i parë është papunësia, mungesa e perspektives për një jetë më të mirë maqedoni, standardi jetësor, kushtet në arsim, kushtet në shëndetësi, gjithçka që nënkupton një jetë e mirë. Pra ato janë probleme, përbëjnë si pas meje 80% e problemeve që të përfaqohen gjitha qytetarët e maqedonisë. Pjesa tjetër mund të i grupojmë në 20% janë probleme që të kapin në sferën ndëretnike apo edhe ndërfetare. Bëhet fjalë për qasjen e institucioneve ndaj problemeve dhe dioptria e tyre etnike në menaxhimin e proceseve të caktuara. Këtu kemi rastin që përmendim edhe rastet e montuara, ku kanë qenë viktima kryesisht shqiptarë. Kemi raste ku viktima kanë qenë edhe romë, pra ka rasti i, nuk më kujtohet emri, në vitin 2006-2007 ndodhi që të vritet një pjestari, një iri i Romë dhe mos të mbaj logari askush për atë vrasje. Kështu që 20% që i problemit është të qasja e institucioneve ndaj proceseve të saktuar dhe dioptria e tyre etnike. Në këtë 20% futet edhe ato që ne e kemi si problem dhe si çështje të hapur është përdorimi më i gjerë i gjuhës shqipe në nivel zyrtar, definimi i Maqedonisë si shtetë qytetare e kështu me radhë. Mendoj se nëse kemi 80% problemeve të rrafshit qytetar, do të thotë ato janë pjesa më e madhe e problemit. Ai është problemi më i madh në këtë rast. Pra problemi në rrafshin qytetar është problem më prioritar në këtë moment, e ai ka të bëjë me ndryshimin e një strukture të pushtetit e cila nuk i intereson nëse qytetari i përket në një bashkësi etnike apo fetare, por i intereson kryesisht përfitimet personale, pasurimi personal dhe kapja dhe privatizimi i shtetit i cili në përket të gjithë neve, pasi ne paguajmë tatime ndaj këti shtetit dhe mbushim bugjetin e këti shtetit. Pra, nëse është problemi qytetar, atëherë është normal që
të jepen edhe asi sinjalesh nga protestat ku flamuri shqiptar dhe flamuri Maqedonis, pra flamuri shtetror të jenë të lidhur me atë që të dërgohet një sinjal të gjithë qytetarët se këtu po fillon një revolucion në cilën bashkërisht të marim pjesë gjithë qytetarët, pra si Maqedonas, ashtu edhe shqiptar dhe të tjerë. Dhe në anën tjetër kemi po ashtu një pushtet ku po ashtu kemi pjesëmarrje, pra të lidhur janë VMRO, DPMN-ja, Maqedonas edhe BDI-ja shqiptare dhe partnerët të tjerë edhe nga bashkitë tjera etnike. Pra nëse kemi këtë pasqyrë, pra kemi dy fronte të përzira etnikisht, pra mund të temi se kemi të bëjmë me një revolucion qyetar e jo etnik si që kemi pasur më të parë. Dhe të mund të temi tani se për shkak të kushteve të cilat janë elementare për një jetë, për një jo bjetes, ose për një jetë më të mirë, janë pjekur, në më thënë, këto kushte që të ketë tash aktivitete të tila në rrugë që shqiptarët dalin të bashkuar. Me një fjalë, që qytetarët në faktë dalin të bashkuar. Në fjallë, mund të themi që ka kushtet, janë pjekur ato dhe tashë të i kalohen më ato probleme ndër etnike dhe kështu më ratë. Unë nuk mendoj se këto relacione janë aqë stabile sa nuk mund të dëmtohen. Aktivitetet ndryshme që kemi hasur edhe më përparë, mirë po që mendoj se mund të ketë dhe do të ketë edhe në periudën që vjenë, dhe tjetë përketësimi mërdhënjeve ndër etnike. Në rast të një përketësimi më serios të mërdhënjeve ndër etnike, kjo loj revolucionit themi qyetar mund të kaloj në dimenzion tjetër, pra në dimenzion ndër etnik. Dhe në atë rast dhe të kemi një përsëritje të asaj që ndodhi në vitin 2001, pra nuk dhe të qetë një revolucion paqësor, themi, ose i parë matosur, por do të kemi një revolucion i cili do të ka përcej në një konflikt më serios në dërë etnik, jo një loj si ishte në vitin 2001, po me gjasa që të jetë edhe më fatal për gjithë neve. Ajo që unë mendoj se duhet ndodhë Maqedoni është duhet ndodhë një vetëdijsim dhe ngritje të gjithë qytetarëve, si për rastin në Shkovski, ashtu edhe për rastin Monstra, ashtu edhe për rastin Sopot, pra duhet të gjithë të kuptojmë se bëhet fjalë për rastet që të janë montuar jo për të dëmtuar njërin apo tjetrin, po ato raste kanë dëmtuar së pari neve qytetarëve të gjithë, kanë dëmtuar imazhin e shtetit, dhe me këtë kanë dëmtuar investitorë të jashtëm që të do të kishin ardhur këto dhe do të kishin kontribuar që ne të arrim deri një standart më të mirë jetese dhe kushte më të mirë jetese në drejtim të përmirësimit kushteve në arsim, shëndetësi dhe në fusha tjera tjetës. Duke publikuar materialet dhe dëshmit për rastin në Shkovski, para prakish është paralajmëruar protesta madhështore 17 maj, ndërsa para kësaj do të kemi parasysh se vetë lideri opozitës premtoj, nështë edhe me insistim të tepër të gazetarëve, premtoj se gjithë këto raste do të, raste që janë më emotive, më prekse, më emocionale, do të publikojmë para asaj proteste madhështore. Vetëm me rastin e Neshkovski, tu pase me mira qytetarë, ndoshta mund të ishin 2.000, 3.000, nuk kemi mas numër të caktuar, u shfaqen këto. A mund të pritet se edhe në qoftë se bomba e radhës është ajo e Monstrës, prap do të dalin këto flamur të lidhur të bashkuar dhe protestat dhe tjetë atil, edhe pse nuk e dim se qëfar konkretisht mund të zbardhet në dëshmit e rastit Monstrës? Nëse zbardhet se është një rast i montuar, pra aty duhet të jemi gjithë solidar dhe njësoj si të rastin e Shkovski duhet të po ashtu të kemi të njëtin sinjal, se nuk bëhet fjalë për një protest të thjeshtë etnike dhe kundër një etnitetit tjetër, po kemi të bëjmë me një protest e cila është orientuar kundër një qeverie e cila kushtimisht thënë nëse dalin të nëse publikohet se rasti ka qeni montuar, pra një qeverie cila ka në këthetrat e sajmë banë gjyqësin dhe në përmjet gjyqësis zbaton proceset të ndryshmet montuar vetëm për të mbrojtur figurat saktuarat saj.
mendoj se edhe ky rast duhet të trajtohet në duhet të shihet dhe qasja duhet të jetë si një problemi qytetar, pra edhe nëse janë viktima të një rastit montuar ato të arrestuar të Sopotit dhe nëse janë viktima të një rastit montuar të arrestuarit e monstrës dhe familjarët e tyre, normal që kanë pasur trauma, atëherë duhet të kemi një solidaritet nga ana gjithë qytetarëve që këto raste të shprehet revolta ndaj këtyre rasteve me qëllim që asnjëherë të mos përsëriten. Në gjitha raste, si në Shkovski, si monstrës, si Sopoti, pra kemi të bëjmë me një qasje jo të përgjithshme dhe jo ligjore të institucioneve ndaj qytetarëve të saj, pra gjithë këto që i përmendëm dhe mbase edhe të tjerë që nuk e dim se kanë ndodhur, janë qytetarë të Maqedonisë, janë taksa pagues të Maqedonisë dhe nga kjo dioptri mendoj se duhet të analizohen dhe të qasemi edhe këtyre problemeve. Kërkesa është që këto raste të mos përsëriten dhe nëse janë viktimat e rastit montuar, ato duhet lëshohen dhe i gjithë ky maltretim duhet të dëmshpërblehet konform normave ndërkombëtare. Për ato se a mund tjetë rasti monstra një moment, ose publikimet e materialeve të rastit monstra një moment, i se mund shkaktojnë tensionin ndërëtnike ose jo, mendoj se a vlen të theksohet ose të analizohet edhe ajo, sepse qofse rasti monstra është proces i montuar, atër, a mund të themi se mund t'i bashkë edhe më tepër qytetarët, qofse i ka bashkuar vetëm rastin e Shkovskit, kur nga vetë policia, edhe polici në fjalë ka qenë i etnitetit të njëjtë me personin, me viktimën, ndërsa në qofse themi se rasti i monstrës është i montuar, a i mund t'jetë montuar nga vetë, do më thonë, pushtetarët, në qofse ashtu delë, e në nuk i dim sakt të dhënët, janë vrarë 5 të rinë, në fakt 4 të rinë Maqedonës dhe një më i moshuar një moshatar, ndërsa faji u është dhënë shqiptarve. Në dhënë, krejtësisht qytetarve të një etniteti tjetër. Kjo, a mund themi që për kundrazi në vend që ti prish marrëdhënie ndërëtnike, ashtu si që dikur supozon, mund të përshkë edhe më shumë qytetarët? Në varë se qëfarë posedon lideri opozitës në ato bombat e ti, në varë edhe qasja e atyre që do të organizojnë protestën. Është shumë kolaj që më kolajt mobilizohen qytetarët dhe shqiptarët nëse atyre u aprezenton në një pasqyrë të qartë, pra nëse u aprezenton dhe u andan elementet në këtë mënyrë, se kemi gjykatës Maqedonës që kanë shqiptuar dënimin për qytetarët shqiptarët. Kemi policinë Maqedonës që ka intervenuar dhe ka arrestuar shqiptarët, nuk është se nuk më banë, pra është pjesë e një debati publik, ka edhe ta tilë që mendojnë se kjo është një vazhdimësi ndë një projekti i cili ka për qëllim të viktimizoj dhe të organizoj proceset mënduar kundër shqiptare për gjdo rast që ndodhë me qëni, pra është një inerci e cila nënkupton që shqiptare për herë dhe qenë një fajtor kujesta. Po unë mendoj se në këtë rast nuk bëhet fjalë për një çështje ndërëtnike dhe nuk duhet të jetë gjithë problemi të hidhet në rafshin ndërëtnik, pasi institucionet e shtetit kontrolohen nga, si që pam nga dëgjuam në audio incizimet e publikuara, gjykatësit pjesa një pjesë dërmuese janë të deleguar apo të zgjedhur nga ana e njerëzve të pushtetit. Pra, ato e pamë se në disa raste edhe marrin vendime pas intervenimeve të njerëzve të fuqishëm të pushtetit. Policia është në kontrol të poashtu të pushtetit. Pra, mund të themi se kemi të bëjmë me një rasti cili nuk ka të bëj me problemit në retnik në Maqedoni, për ka të bëj me një njështë si në rastin e në Shkovskit dhe rastet tjera, një keq përdorim të institucioneve, keq përdorim të ligjeve, apo dhunim të institucioneve dhe gjykatave, me qëllim që të mbulohet ndo një rasti cili me sigurisht do të publikohet.
mund se bëhet fjalë për një rast korruptiv, mund se bëhet fjalë për një ndërhyrje edhe në shërbimit huaj me qëllim që të iniciojë probleme ndërtnike në Maqedoni. Mund bëhet fjalë për ndonjë rast krejtësisht tjetër që nuk ka të bëjë me marrëdhëniet ndërtnike, mirëpo që qeveria ne jemi të vetëdijshëm dhe jemi dëshmitar se qeveria dhe gjykata, po edhe prokuroria tentoi që këtë rast ta hedh në planin ndërtnik. E kemi nëse ju kujtohet edhe arsyetimi i prokurores Gëshkovska, e cila tha se kjo është sinjal se shqiptarët kanë vrarë ose muslimanët kanë vrarë në prag të krishtlindjeve dhe kanë dërguar një sinjal se do të tua vrasim gjithë kombin e nuk e di çfarë. Pra ishte një hedhje zjarr, hedhje benzinë në zjarr në një situatë kur nuk opinioni nuk e kishte qartë se çfarë po ndodh, apo ndodh një përplasje ndërtnike apo një keq përdorim të institucioneve për të mbuluar aferat ndryshme kriminale apo korruptive. Mendoj nëse gjithçka bëhet e qartë në rastin Monstra, nëse gjithçka që posedon Zaev është e mjaftueshme për të qartësuar atë që ka ngelur mister deri më tani, nuk do të ketë nevojë që protestat të jenë në rrafshin ndërtnik, por do të jenë njësoj protesta qytetare ku natyrisht se pres që të gjithë qytetarët po marrin parasysh përkatësitë etnike apo fetare tu bashkangjiten, pasi njëjtë duhet të vendosin veten në pozitën e viktimave, jo vetëm por edhe familjarët tyre të afër, se njëjtë ato të nesëm mund të jenë viktima të proceseve të montuara vetëm për të mbuluar në një rast korruptiv. Andaj edhe çdo devijim dhe çdo keqpërdorim i pushtetit duhet të marrë reagimin e duhur qytetar që njëjtë të mos përsëritet. Atëherë ne do të bëjmë një shkëputje të vogël për marketing dhe do të kthehemi prapë. Shikues të nderuar, le të ndjekim disa minuta publicitet dhe do të vazhdojmë bisedën me mysafirin ton, opinionistin Xhelal Neziri. Shikues të nderuar, jemi kthyer mbas publicitetit dhe vazhdojmë bisedën me mysafirin ton, analistin Xhelal Neziri. Zoti Xhelal, vetëm ditën e djeshme priteshin një vendim mjaft i rëndësishëm nga gjykata e Shkupit, ai ishte vendimi për rastin e Sopotit. Me gjithë shpresën që mbas publikimit të bombave të opozitës, të LSDM-s se ai proces është i montuar, përsëri kjo seancë gjyqësore u shty. Si mund të komentohet kjo kur vazhdimisht me vitet e tëra këto persona tani më qëndrojnë me liri të kufizuar dhe vendimet pa dhënë argumente të mjaftueshme shtyhen? Nëse ajo që i mban në peng tani gjykatësit është përgjegjësia që duhet mbajnë për gjithë ato dënime që janë shqiptuar gabimisht ndaj 10 apo 11 personave të Sopotit. Gjithë ato vite që kanë vuajtur burg kanë qenë vite të humbura për ato dhe nuk ka asnjë çmim që mund të paguhet atyre dhe të ua kompenzoj kohën që kanë humbur në burg. Ajo që tani i mban që të zhagisin këtë proces, mirëpo nuk besoj se do ta zhagisin deri në pafund, ajo që i mban është përgjegjësia. Pra dikush nga gjykatësit duhet të mbajë përgjegjësi. Dhe dikush nga gjykatësit që edhe prokurorët që kanë zbatuar këtë plan pra të burgosjes së njerëzve të pafajshëm për të mbyllur një rast i cili siç e dim bëhet fjalë për tre ushtarë të NATO-s që u vranë dhe humbën jetën pasi makina e tyre shkelin një minë kundër tankseve. Gjithaj faj ju ngarkua këtyre personave pa dëshmi konkrete. Si që dëgjuam edhe nga vetë incizimet, pra bëhet fjalë për dëshmitë që janë
dhënë nga ana e ose janë pranuar fajësitë pranuar nga ana e të akuzuarve nëpërmjet përdorimit të dhunës. Pa gjë që njësoj dikush duhet të mbajë përgjegjësi edhe për këtë rast. Pra nuk mund që një fajësi dëshmohet duke e dhunuar të dyshuarin që pranoi fajësinë. Pra kjo është një problem sistematik i Maqedonisë, i cili duhet filloj me ndëshkimin e gjykatësve që kanë qenë pjesëmarrës në këto raste, prokurorëve që kanë ditur dhe nuk kanë lajmëruar se shkelet dhe dënohet procedura ligjore në rastin e të akuzuarve të rasteve të ndryshme. Pra, po ashtu edhe pjesëtar dhe ish funksionar të policisë apo edhe ish policë që kanë marrë pjesë në operacionet që duke përdorur dhunën të nxjerrin pranim të fajësisë nga të dyshuarit. Pra gjithë këto, ky zinxhir institucional dhe personat caktuara të hallkave të këtij zinxhiri duhet të marrë ndëshkimin me qëllim që sistemi të vihet në binar të caktuar. Pra kemi një problem sistematik i cili fatkeqësisht ka bërë viktima Sopotit, mbase i ka bërë viktima edhe të arestuarit të rastit Monstra, ka bërë viktima edhe rastet tjera që ne mbase kemi dyshime dhe por nuk kemi fakte si që është rasti i Sopotit. Andaj, kjo sjellje e gjykatave duhet të ndërpritet, reformat më rëndësore, pra më thelpsore duhet të bëhen në gjykata, gjithë gjykatësit të cilat janë përfshirë në rastet montuara, në rastet korruptive, kanë marrë pjesë në shqiptimin e dënimeve pa respektuar procedurat adekuate, duhet të ngrihet procedurë hetimore ndaj tyre. Duhet të kemi një pastrim rënësor të institucioneve të gjithësisë, me qëllim që Maqedonia të vjetë në binar të duhur dhe e drejta të vlej për gjithë. Kudo në botë, në vendet të zhvilluara, gjykatësit nuk marrin vendime duke udhëhequr nëse i akuzuari apo i dyshuari është i zi apo i kuq, nuk marrin vendime nëse është amerikan, shqiptar apo nuk e di çfarë, por marrin vendime në bazë të dëshmive që posedojnë. Nëse posedojnë dëshmi, atyre nuk u intereson se cili është në bankën e të akuzuarve dhe shqiptojnë dënimin konform të ligjeve të ati vendi. Vetëm në Maqedoni kemi gjykatës të ngarkuar me stereotipet ndryshme etnike religioze, kemi gjykatës të cilat janë emruar dhe janë vendosën nga figurat caktuara politike dhe janë besnik ndaj atyre figurave drejsa punojnë në gjykata, duke dhunuar ligjin dhe duke marrë, duke bërë viktima vetë qytetarët nga cilët edhe i marrin rrogat. Pra, ky proces i reformimit maqedonisë dhe të filloj nga gjykatat. Nëse nuk fillohet nga gjykatat, është gjithë revolucioni që tenton të bëj lideri i opozitës Zoran Zaev dhe tjeti kotë, nëse gjykatat do të vazhdojnë të funksionojnë në këtë mënyrë, me atë që do të gjenerojnë në vazhdimësi probleme të paqenë ndër etnike, probleme të paqenë ndër religioze, dhe do të acarojnë deri në atë masë marrëdhëniet ndër etnike sa që mund të vjetë në pikpyetje të madhe stabiliteti i vetështetit. Do thotë që edhe hapi i cili u bë dje që ky proces të vazhdohet edhe për një muaj, dhe thot që drejt për drejt të asocion në atë se përsëri ky vendim është politik dhe ende pushteti nuk heq kthjetrat ose të paktën nuk dëshiron të dëshmoj se ne do t'i lëmë gjykatat e lira. Më dhe që edhe opinioni ka dëgjuar atë bisedën midis drejtorit të inteligjencës Maqedonase, drejtorit të drejtorisë për zbulim Saša Mijalkov me ministrën e mbrendshme Gordana Jankulovska. Ato të dy bisedojnë se ky rast pra është montuar në një qeveri tjetër, pra në qeveri 2002-2006, ku bënte pjesë LSM-ja dhe BDI-ja. Mirë po, atë që
e dëgjuam dhe që ka të bëjë me një dhunim të ligjeve është mënyra se si të pranohet pafajësia e tyre, mirë po si tentohet që të menaxhohet e gjithë situata që ato sërish të dalin të fashëm. Pra, ato pjesën më të madhe të dënimit me burke kam vuajtur, pra, do të shkohet nga bisedat e dëgjuan se është shkuar që të falet një pjesë e burgut, me ato që ungelet fajësia, edhe pse janë vetëdijshëm se në burg kam përfunduar si të pafajshëm. Ajo që mendoj se duhet bërë është çlirimi i gjykatave nga ndikimi politik, dhënia e rastit konkret të një trupi gjykues profesional i cili mund të gjindet në kuadrë të gjykatave të maqionisë, jo të gjithë gjykatës si të janë në një situatë të kontrolit politik apo të involvuar në rastet ndryshme korruptive dhe antiligjore. Përndoj vazhdimisht rastet e montuara i ka, kushtimisht e rastet cilat janë, i dimë si të montuara janë të 2-3 apo 4 gjykatës cilat vazhdimisht. Po, besë se janë pakicë në vërenda gjykatave, mirë po janë me më te përfuqi, nga se fuqia e tyre buron nga pushteti dhe nga partit politike. Andaj, mendoj se rastet duhet t'i jepet një trupi gjyqësori cili respekton dheri në fund parimet profesionale dhe etike por edhe humane në këtë rast, dhe i gjithë rastit të fillojnë nga fillimi, me atë që do të shpallet pafajësia e tyre, pasi ka mungesë dëshimi, do të dëmshpërblehet, nëse mund të dëmshpërblehet, do të dëmshpërblehet pra qëndrimi i tyre në burgë, për kotë. Këtë, unë dhe shëta parashtë si pyetje të veçanë, se dje që materialisht, ne i kishim edhe në emision, para dy javësh, do më thonë, javën e kaluar në fakt se vetë tre prej këtyre antarëve të cilët kanë vuajtur dënim edhe po janë, do më thonë, ende në liri të kufizuar, cilët thënë se materialisht ai dëm që u është bërë atyre që kanë qëndruar në burg nuk mund të shpërblehet, po si duhet me të vërtet të veprohet prej në momentin kur ato dhe shpallen se janë të pafajshëm dhe kanë vuajtur mbi 10 vjet burg. Unë mendoj se nuk mund të kthehet, edhe një dit e humbur nuk mund të paguhet, të kompenzohet, e jo 10 vite më burë. Pra, mirë po, dëmshpërblimi pa qeter të egzistoj, dhe dëmshpërblim do të jetë një dënim, apo një gjobitje e shtetit dhe institucionet e shtetit për keqmenagjim të një rasti që ka të bëj me fate njerëzish. Pra, njësoj si ne gjobitemi nëse nuk respektojmë një regullë apo procedurë, si qyetarë, duhet gjobitet edhe shteti dhe institucioni nëse nuk ka respektuar në një rast konkret. Andaj edhe nuk mund dëmshpërblehet, nuk mund të kompenzohet, mi po dëmshpërblimi duhet tjetë një loj gjobe për institucionin dhe shtetin, për dëmin që ka bërë ndë i këtyre njerëzve. Dhe hapi tjetër dhe i fundi që duhet bërë është kërkimi i përgjegjësisë të gjitha zinxhirët e institucioneve në Maqedoni, duke filluar gjykata, prokuror, polici, por edhe në nivel të pushtetit ekzekutiv, marrja në përgjegjësi gjithë këtyre personave që e kanë ditur se personat nuk janë ose nuk dëshmohet fajësia e tyre dhe kanë tentuar që me çdo kusht të shpallin fajtor me ato që do të mbyllin rastin. Pra dhe këto njerëz duhet të kërkohen dhe të japin përgjegjësi për atë që kanë shkelur ligjet dhe kanë viktimizuar 11 persona të cilat kanë qenë totalisht të pafajshë. Atëherë, ashtu siç potencova dhe në fillim të emisionit, do të mundohemi të shkojmë në formën piramidale. Për shkak se deri tani folëm për gjithë këtë që ndodhi prej të protesta e mbrëmshme dhe deri te rasti i Sopotit, cili ishte vendimi i shtyrë dje. Përmendëm se bashk pjesëmarrës në gjitha këto qeveri ku kanë ndodhur këto raste të montuara kanë qenë edhe shqiptarët. Mirë po, mendoj se tani do të flasim pak më konkretisht drejt për drejt për faktorin politik shqiptar, për dy partitë shqiptare, sepse ajo që të paktën në vërejtëm, edhe pas dëgjimit të drejtorit të drejtorisë për siguri dhe kundërshtim Sasha Mjalkov dhe ministres Brenda Jankulovska, se ky rast është i montuar. Edhe pas asaj që u dëshmua se është bërë në thojë të themi pazarlëk me fatin e këtyre njerëzve ku prej këtyre 11 kemi tani më edhe një të ndjerë, për sëri partitë politike shqiptare, qoftë ajo në pushtet BDI, qoftë PDSH, nuk dolën me notë kërkuese ose protestuese të drejtë për drejtë që ky rast të zgjidhet sa më shpejt. Si mund të komentohet kjo heshtje e plot
e dy partive të cilat mund të themi kushtimisht janë më të fuqishme për momentin në pushtet edhe në opozit në Macedoni. U me dhe se në këtë përplasje të Grueskit dhe Zaevit e pam edhe peshen e vërtet të partive politike shqiptare. Pra e pam se partit tona pra nuk janë në nivel që qiem faktor dhe të determinimit të kahjes e curis proceseve në këtë rast që pëndodhë në Maqedoni. Pra është një moment i cili mendoj se është historik, nuk është moment që ndodhë gjdo vit apo gjdo 4 vite. Pra kemi një tentim për ndryshime rënësore në Maqedoni, apo një tentim për ndarje të shtetit, apo një tentim edhe për prishje të Maqedonisë si shtetë. Pra kemi loj opcionesh në lëvizje dhe kemi loj strukturës që punojnë në agendat e tyre, mirë për në gjithë këtë kaos që po kryohet Maqedonisë dhe që është thelpsor dhe është shumë rëndësishëm për ardhmërinë e shqiptarve të Maqedonisë, pra në këtë rast mungojnë partitë politike shqiptare. Ne kërkojmë nga ato që t'jenë në funksion dëtyrës, pra të jenë faktor në institucionet, si në qeveri ashtu e në parlament, mirë po në fakt shohim se i gjithë procesi i zhvillohet si një luft midis dy partive në pushtet dhe në opozitë të Maqedonasë. Kështu që roli minimal që tregojnë se kanë partitë politike shqiptare, duhet tjetë një alarm për gjithë qytetarët që të vetëdijsohen dhe të kenë parasysh se në zgjedhjet e ardhshme kujt që japin legitimitetin dhe votën për të bërë faktor, me qëllim që në rastet këtila kaotike, ato të jenë garant të mbrojtjes së interesit tyre, së drejtave tyre dhe të përcaktimit të geostrategjik pra që kanë si shqiptarë. Vetëm të të kujtoj se ne me Safir para dy ditëve e kishim zotrinë Steva Pendarovski, edhim një aktivist shumë i afërt i Lësë Domas dhe i opozitës, një ish kandidat për president, i cili tha se i pyetur, domethënë nga kolegu Ismaili, se pse Lësë Domaja nuk kërkoj që parti shqiptare të jenë në Bruxelles ku negociohet për zgjidhjen e krizës aktuale, a i tha se atyre dhe të ndodheshte, edhe faktori ndërkombëtar ka kuptuar se, më thëmë po e citoj zotin Mendarovski, se atyre Lësë Domaja dhe duheshet përbalet 3-1. Thot se a i BDI-n dhe PDSH-n, si në basti, gjithmonë faktori ndërkombëtar i ka radhitur në anë të VMR-s, pasi i quajt i ka qytur edhe madje edhe si filiala të VMR-s. Atyre si duhet mendojnë shqiptarët, kuj duhet japim votën në zgjidhjet nëse eventualisht njësër kemi zgjede. Më dhe se kjo që ndodhi me publikimin e këtyre dosjeve apo incizimeve nga në liderit të opozitës, duhet të jenë një mësim për gjithë votuesit, pa marë prasysh për kërëjam përcaktuar të votojnë, duhet që jenë mësim se kë nuk duhet votuar. Pra, dheri më tani, nëse ne kemi folur në basë disa informacioneve që kemi pasur, pa si gazetar, si ekspert, si analist, si media, tani ato që ne kemi thënë në vazhdimësi, mund t'i dëgjojnë pra me veshët e tyre, pra drejt për drejt nga incizimet ku flasin politikanë tanë me politikanë të partive tjera. Pra, vetë mund të avdërsin që qëfar pozicioni është faktori politikë shqipta, në këtë rrasë BDI-a dhe PDSH-a. Nëse i analizojmë mirë dhe nëse do të vazhdojnë publikohen këto bomba të liderit të opozitës, apo edhe të dikuj qeter, pa marë prasysh, ato dhe qenë një shtytje dhe do t'i bëjnë mirë elektoratit shqiptar që në zgjedhjet të ardhshme të vendosë më drejt. Pasi ne nuk mund të votojmë dhe të vendosim drejt nëse nuk kemi informacionet, nëse nuk i kemi informacionet e duhura. Liderët politikë shqiptarë dhe i tani kanë krijuar mite treshme të elektoratit shqiptarë. Dhe elektoratit shqiptarë munges informacioneve është udhequr nga mite që ka krijuar mbi liderët e partive politike.
Në këtë rast, ato kanë tani qasjen informacione, kanë qasjen jo në informacione të treguara apo të kalzuara nga një pale tret, por drejt për drejt dëgjojnë bisedat që bëjnë të zgjedhurit e tyre dhe përfaqësuesit e partive tjera politike, dhe të shohin se në çfarë dhe për çfarë biseduhet dhe për çfarë bëhet fjalë dhe çfarë pozicioni kanë ato parti politike. Ne nuk mund të kemi qëndrim ndaj ujit që është në gotë, se nëse është pashia, apo është i njelmët, apo është i ëmbël, nëse nuk e kemi provuar, pra nëse nuk kemi informacion se çfarë është, çfarë shije ka, ne nuk mund të themi nëse është i mirë, apo është i keqë. Këtë rast më, elektorati shqiptar ka informacion, pa ka informacion se çfarë pozicioni është BDI-a, çfarë pozicioni është lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, çfarë pozicioni është PDSH-ja dhe lideri i saj Mendu Thaçi, cilat janë raportet e tyre me njerëz të caktuar në pushtet, çfarë urdhrash marrin dhe çfarë urdhrash japin, çfarë bisedash kanë ndërmjet tyre, dhe në bazë gjithë këtyre informacioneve dhe në bazë gjithë analizave që bëhen mbi këto informacione, do të mund secili që është i sinqert me së pari me vetë vetën dhe është i sinqert me të afërmit e ti dhe që dëshiron që shoqëria ku jeton të jetë një shoqëri normale dhe një shoqëri e shëndosh për fëmijët e ti ku do të rriten. Pra nëse dëshiron që të krijoj institucione ku të nesërmen të afërmit e ti dhe të fëmijët e ti të mos jenë viktima të rasteve të ndryshme të mundtuara për të mbuluar korrupsionin e të zgjedhurve të tyre, pra atëherë do të vendos drejt. Pra do të vendos për ofertat cilat mendon se mund të ndryshojnë situatën. Nëse jo, nëse nuk do të vendos për një ofertë që është më e mira, me siguri se ka që dhe ta ketë opcionin të vendosë për ofertën që është më pak e keqë apo më pak e dëmshme për ata. Ti këthemi pak për sëri situatave aktuale. Pritet protesta e 17 majtë, ndërsa ende të paktën nuk shfaqet asë dhe një reagim se qeveria do të sëmbrapset nga rruga e saj. Dje, Ministrja e Brendshme Gordana Jankulovska, bazë gjithë atyre publikimi, dhe më thonë atyre dëshmive për fshehjen e vrasjes në Shkovskit. Pas protestave para qeverisë, ajo pikërisht nga qeveria u tha gazetarëve dhe njerëz se nuk ka ndërmend të dorëhiqet. Çfarë vale pritet ta përfshije Maqedoninë? Njerëz të pushtetit, pra partitë që përbëjnë pushtetin, apo ministrat dhe figurat caktuara që janë të involvuara në ata që u publikua nga opozita, mendoj se nuk do të japin, nuk do të dorëhiqen edhe aq lehtë, pasi e dinë janë të vetëdijshëm për epilogun që do të pasoj pas atyre dorëheqjeve. Nëse ta zëm rastin se ato dorëhiqen, pra kemi një dorëheqje kolektive të qeverisë, me atë që do të një parlamenti do të shkarkonte edhe prokurorët publik apo prokurorin publik dhe prokurorët tjerë që janë të lidhur me partitë caktuara dhe me pushtetin, dhe vendoset një prokuror njëjtë si në Kroaci apo në Itali, ato e dinë se do të ballafaqohen me ligj. Kishte një, nuk e di ku e lexova në një portal që kishin kalkuluar në bazë të asaj që ka publikuar opozita për Ministrin e Transportit dhe Lidhjeve Mile Janakijeski, pras në bastë të shkeljeve ligjore që ka bërë me ato që ka si dëshmi opozita dhe që është deponuar të Prokuroria Publike, ajë dhe duhet të gjykohet me minimum 20 vite burg. Pra, në një situatë këtil ku dorëheqja nga pushteti në nënkupton edhe balafaqim me drejtësinë dhe marje të dënimit për shkeljet ligjore që kanë bërë, mendoj se do të shkojnë deri në fund me qëllim që të arrihet një kompromis i cili në radh të parë do të nënkuptonte atë që e propozoi në opinion i pari ish-kryeministri Ljupçi Gërgjevski. Pra një amnesti për njerëz e pushtetit, lidhur me
involvimet dhe dëshmit që ekzistojnë dhe verifikimin e tyre për rastet korruptive dhe kriminale, pra një amnesti, me qëllim që pastaj më letë të krijohet një atmosferë dhe të hapet rruga drejt zgjidhjes politike dhe institucionale të krizës. Pra, të krijohet një qeveri teknike dhe qeveri teknike kredibile që do të organizonte zgjedhjet lira dhe demokratike. Megjithatë, unë mendoj se një variant i këtill, pra me një amnesti, do të jetë i palogjikshëm, pasi në atë rast do të ishte jo korrekte që mos amnestohen edhe rastet tjera të akteve kriminale që kanë të bëjnë me afera korruptive, për rastet më të vogla, ne kemi raste që kanë përfunduar në burg për 5.000 euro korrupsion, ose për 10.000 euro korrupsion, dhe do të duhet një amnesti shumë më e gjerë në raste të vjedhjeve të institucioneve shtetërore, e jo në amnesti që i nënkupton veç disa figurat pushtetit. Andaj, për plasja unë mendoj se do të zgjasë dhe do të tentohet që së paku të arrihet që në tavolinë të zgjidhen disa çështje, të cilat nuk do të lejohet që ti procesoj një prokurori më e pavarur se si kjo tani që është, dhe në një gjykat mbasi edhe speciale si ajo e Kosovës që të nesërmen do të meret me procesuimin e rasteve të cilat i publikoi lideri i opozitës. Që dhe thot, në qëfëse të dalin të sakta të gjithë publikimit të opozitës, përsëri do të mbajt përgjësia dhe që lite burgjeve tjenë të mbushura, tani nga ato cilat i renovonin burgjet, apo? Mëse nëse dëshmohet fajsia, duhet se cili të mbaj logari, pa marë prasysh se a ka vend në burgje apo jo, duhet mbaj logari dhe duhet vuaj dënimin. Duhet drejtësia të funksionojnë në maqioni, pa marë pasysh nëse bëjt fjalë për funksionar shtetëror apo roje të institucionit, pa marë pasysh nëse bëjt fjalë për minister apo bujk, drejtësia duhet të ketë qasjet njëjtë ndaj gjithëve. Dhe nëse flasim për lirim të personave që mbahen pafajsisht në burg, atëherë duhet ndodhe procesi i kundër, pra futje në burg të personave që kanë faj për atë që në kanë ndodhur neve dheri më tani dhe për atë që ka dëshmi se kanë shkelur ligje. Atëherë, me që me të vërdet kishim edhe shumë çështje për të diskutuar, për të shkojmë me pyetjen e fundit, përshka këse edhe koha është në mundëson, qëfar si duhet të duket qeveria e ardhshme, në basë asaj kalimtare, kuptojnë në qofë se ndodhë, nuk mund të periodikojmë se qëfarë ndodhë, për qeveria e ardhshme e cila dhe të zgjidhet me vullnetin e popullit, si duhet të duket ajo dhe prej ku duhet të anisë punën nga e mbarë? U me dhe se fillimisht duhet të kemi një qeveri e cila do t'i duhet një vit ko për të kryuar një teren, një ambient të për zgjedhjet lira dhe korekte. Duhet një qeveri e cila do të ketë kredibilitet të zbatoj procesin e regjistrimit popullsisë, pra një proces që do të zgjasë së paku 5 muaj, të them. Një mbas të regjistrimit popullsisë të pastruen lista zgjedhore. Pra gjithë këto procese që janë sensitive duhet t'i bëjë një qeveri teknike, kredibile. E pasi të kryojnë gjithë këto kushte, për Maqedoninë, atëherë mendoj se zgjedhjet e ardhshme duhet të, e kam shkruar edhe jam, e mbroj tezën që koalicionet duhet të jenë para zgjedhjeve, nuk duhet të bëhen pas zgjedhjeve. Me koalicionet para zgjedhjeve duhet të kemi një ofertë më të sinqertë të qeverisë ardhshme për qytetarët. Ta zëm, qeveria e aktuale, Vëmëro Bëdëj, kështë qenë qeveri një koalicion para zgjedhor, pra do të adinim se ka do të lëvis. Pra, sa buste do të vendosen në shesh, qëfar hapash do të bëj, qëtë do të qenë prioritetet e kësaj qeverie, pra do të kishim shumë më të qartë edhe në aspekt të raporteve ndërëtnike dhe të implementimit marveshësori. Mirë po, kemi një hipokrizi kolektive në këtë rast përshka këtë dy ofertave të ndryshme, kresisht ndryshme,
të partnerëve të cilët do të bëjnë të nesërmen qeverinë, që pasi të përfundojnë zgjedhjet, pra të harohet, zakonisht harohet oferta e Partisë Shqiptare. Dhe përkrahet kryesisht oferta e Partisë Maqedonase që fiton zgjedhjet. Gjë që mendoj se nuk është një rrugë e mirë për ndërtimin e një Maqedonie me perspektivë evropiane. Ajo që duhet ndodhë Maqedonia është koalicione parazgjedhore në bazë të ofertave shumë më konkrete. Nëse kjo nuk ndodhë, atëherë mendoj se qeveria e arshme do të ballafaqohet, formimi qeverisë së arshme do të ballafaqohet me të njëjtat probleme dhe sfida siç është ballafaquar deri më tani. Çështja e legitimitetit, çështja e afërsisë ideologjike, çështja e afërsisë programore, pra do të jenë sërish tema debati këto që do të determinojnë edhe formimin e koalicionit. Sa mund të gjendet atë për në fund, për me vërtet për në fund, sa mund të gjendet të këto koalicione parazgjedhore, eventualisht nëse ndodhin lëvizjet e reja, të cilat tashmë pasi gjithmonë duke u referuar edhe në ato që thatë ju më parë se tash dihet ku ndodhet pozicioni i BDI-s dhe i PDSH-s. Atëherë sa mund të gjejnë hapësirë lëvizjet e reja, siç është lëvizja e Selës, partia e RDK-ja, domethënë e cila udhëheqet nga Rufi Osmani dhe tashmë kryesi të re, por edhe lëvizja Besa. Unë mendoj se partitë e reja në këtë rast janë në një shpresë e fundit për gjithë ato qytetarë të cilët janë pakënaqur me gjendjen e cilët është Maqedonia dhe janë shqiptarët e Maqedonisë. Të tri partitë në opinion mendoj se shihen një lloj dhe projektohen dhe ka një tendencë të krijimit të një presioni nga poshtë, pra nga opinioni për formimin e një koalicioni midis këtyre tre partive. Pse të bëhet një lloj presioni i tillë? Unë mendoj se ato te këto parti shohin moral në politikë, gjë që nuk e shohin te parti tjera. Shohin një dozë sinqeriteti për ndryshimin pozitiv që duhet ndodhë te shqiptarët e Maqedonisë, po edhe në Maqedoni në përgjithësi. Shohin një shprese me njerës cilët i frekuentojnë apo janë udhëheqës këtyre partive do të arrinë që të reformojnë institucionet cilët udhëheqen nga shqiptarët dhe do të arrinë që të krijojnë kushte më të mira për jetë. Përveç kësaj, mendoj se te këto partitë të shihet edhe një mundësi që përfundimisht temat që kanë të bëjnë me të drejtat etnike të shqiptarëve, që kanë bëjnë me drejtat kolektive të shqiptarëve, të zgjidhen në përmjet një dialogu konstruktiv me partitë tjera të cilat do të përbëjnë në qeverinë në të ardhshme, dhe janë problemet cilat janë të zgjidhshme nëse ka vullnet politik. Nuk besoj se zyrtarizimi i flamurit shqiptar do t'i pengon të opinionit Maqedonas, nëse i njëri opinion nuk nëzitet nga partijet politike që të ketë një refuzim ndaj këti simboli me cilin identifikohen shqiptarët. Njëtë është edhe me gjuhën. Pa gjuhën Shqipe nuk është, gjuhën është formë komunikimi dhe si e tijlë nuk mund tjetë ad hoc një armik i Maqedonasve apo sërbve apo tjerve, pra është një formë komunikimi cili duhet zgjidhet në edhe me akte ligjore dhe normative, dhe duhet të marrë një formë më zyrtare, gjë që është një pasuri për Maqedoninë e jo një dëm për Maqedoninë. Andaj, gjithë këto janë probleme që zgjidhen shumë lehtë nëse nuk ka tendenca për krijimin e fërkimeve ndëretnike. E pse krijojnë fërkimet ndëretnike? Për të mbuluar raste që i përmendëm edhe më përpara dhe që viktima kemi qenë ne shqiptarët, por edhe në rastin e në Shkopskit edhe Maqedonas. Dhe Gjeral, më të falenderoj shumë që ishe mustafir të ne, pranove ftesën dhe që ndave kohë që t'jeshme. Faleminderit për ftesën dhe uroj suksese tarë. Atëherë, shikues ndëruar, kishte kjo edhe një emision dhe i kishim mustafir të trijun, Gjeral Naziri, opinionist dhe analist. Unë ju falenderoj që në ndoqën, ndërsa përsëri mund në ndishni edhe të prejmë të në të njëjtin termin. Mirupafshim.